Ukrainë. Për të dyja këto, hoqëm dhe viza. Ne hoqëm edhe viza të gjitha tjera. Do më thënë, shumë komplekse, po mos të... Jo, ja ta diskutoj dhe me zotin Qeku. Samit deklarativ e quajti zotin Nesho, po për ju, kjo prezenca e Zelenskit këtu. Shiko, çfarë do më thënë një kapra? Sigurisht, një pjesë të gjërave i tha zotin Nesho, është pjesë simbolike pikë së pari. Natyrisht që Shqipëria ka dy vite që është rreshtuar për krah Ukrainës dhe ka mbështetur personalisht edhe Zelenskin në gjithë trajektorin e qëndrimeve të tij, deklaratave të tij dhe Shqipëria si antare jo e përhershme Këshillit të Sigurimit bashkë me Shtetet e Bashkuara ka qenë aty për krah Ukrainës dhe të gjitha rezolutat dhe dokumentet që kanë dalë në këtë periudhë shumë të rëndësishme në një farë mënyrë kanë edhe kontributin e Shqipërisë. Pastaj, në këndvështrimin një qasje të rajonit, natyrisht jo të gjitha vendet në këtë rast, kam parasysh Serbin, kanë qenë në të njëjtën linjë të mbrojtjes së Ukrainës dhe dënimit të agresionit rusë në Ukrainë. E treta, Zelenski është një përpjekje të edhshme diplomatike për të tërhequr vëmendje ndërkombëtare drejt një dokumenti paqe të cilin duhet ta mbështesin aktorët kryesor ndërkombëtar dhe njëkohësisht edhe të jetë palë edhe Rusia në këtë rast, sepse nuk mund të përfundoj lufta nëse Rusia nuk do jetë palë. Pak e vështirë. Dhe ajo çfarë pam në Paris me deklaratën ditën e djeshme me deklaratën e Macronit, dhe qëndrimit e vendeve të tjera më njëherë tregoi se vetë perëndimi në një farë mënyrë ka ende nevojë ose është e paqartë në qëndrimin që do të mbajë në raport me dhënien fund të kësaj lufte në Ukrainë. Një grup, mund të themi, që e shikon agresionin rus në Ukrainë si një sulm të një vendi, vetëm ndaj një vendi të caktuar, dhe kanë ofruar ndihmën e tyre, por ka vende dhe lider të cilët e shohin sulmin në Ukrainë si një precedent të rrezikshëm që kërcënon sigurinë më për te kufive të Ukrainës, duke interferuar ndoshta edhe zonat e sigurisë në rajonin e Ballkanit. Unë shoh të rëndësishme vizitin e tij për te asaj pjesës protokollare. Nuk mund të pritet që nga Shqipëria të marri Zelenski ndonjë ndihmë të madhe, të themi, në aspektin ushtarak, ne thjesht mund të demonstrojmë pas pak ditësh inaugurimin e bazës së Kuqovës, por fakti që në Tiranë vinë liderët të vendeve të tjera të Ballkanit perëndimor tregoj një lloj tërheqje graviteti të rëndësisë së Shqipërisë në raport me atë çfarë ka patur dikur ndoshta Serbia. Pra përpjekjet e Shqipërisë për të tërhequr më shumë vëmendje për ta parë Tiranën si një qendër ku